titujt kryesor të gazetave e premte 19 shtator, Gazeta Panorama. Universitetet afatet për regjistrimin e fituesve. Për maturantët, Ministria e Arsimit publikon procedurat e regjistrimit online në fakultete. Afat deri më 22 shtator, lista përfundimtare shpallet më 29 shtator. Rama acarohet me Bushatin në kuvend, Abazi përplaset me Canin, hap telefonin. Kryeministri debaton me ministrin gjatë seancës, deputeti PS-s ministri të financave të bëra deputet. Dina Abazi, incidenti me Berishën ditën e rrëzimit të monumentit. Ish mjeku i kapos na provokoi me dy gishta e qëllova me çantë. Kryeministri, krye prokurori më informoi se hetimet në bank po shkonin lart. Gjykata apeli zbardh vendimin pse e liruan fullanin. Dje ceremonia lavde Enver Hoxhës para ministrave ditën e çlirimit të Gjirokastrës. Dritroi si e detyruan Sadien të kritikonte librin tim në shkollë. Shenjtënia e juaj, mirë se vini në trojet tona arbënore. Respektimi i Habeas Corpus Act në Shqipërinë 2014. Deklarata e Berlinit dhe kriza parlamentare. Gazeta Shekulli, gjykata e apelit pse e liruan fullanin, zbardhet vendimi. Mësuesit kush mbetet në punë, Ministria e Arsimit harton rregullat e reja të punësimit në arsimin parauniversitar. Rregulli i ri u jep përparësi mësuesve me diplomë, largohen ata pa arsim. Matura shtetërore universitetet skualifikohet kush nuk regjistrohet online. Siguria, vizita e papës në Tiranë, policia çdo gjë është nën kontroll. Manastiri që ka mbetur jashtë UNESCO-s. Po Gradec nëna kërcënon me jetën e fëmijëve nëse i shëmbet shtëpia. Raporti i plotë ose bëhet sugjerimet tona për prona drejtësinë dhe zgjedhjet. Petro Koçi si u sabotua arrestimi Berishës 16 vite më parë. Ani Poplo, ushqimi sekret për fëmijë të shëndetshëm. Bear Gjoka, bordi për librat jashtëshkollor nuk mbledhet prej vitit 2012. Gazeta Shqiptare, Rama, jam katolik, më ka pagëzuar gjyshja në 64-ën, kreu i qeverisë, mbajtja në burg e Elivar Golemit, abuzimi pushtetit gjyqësor. Kuvendi shkarkon guvernatorin, 5 deputet të majt votojnë kundër. Intervista, kryeministri, punën e fullanit e kam çmuar pozitivisht. Arbeni Saraj, sfida ime për jetën, faleminderit Berishës dhe Argitës, zëvendës ministri i drejtësisë flet për sëmundjen e vështirë që kaloi. Universitetet, kreu i AKP-s dy opsionet për regjistrimin e fituesve. Kolosi Dionis Bubani në librat e shkollës, ishte për ndjekurit, ja si ndryshon procedura, dokumentat që nevojiten. Hotel Dajti fletitje për 11 antarët e prokurimit, Gjirokastër portreti Enver Hoxhës në parad, provimi i shtetit del formulari për mjek dhe dentist, PDK e përçarë dështon seanca për kryetarin e kuvendit, Telia Golli një Shkodranë një Tiranës shok ekipi, miqësi. Shqiptarja.com, ja si zgjidhet e shish personat që përgjonte, raporti i Komisionit të Sigurisë zbardh mënyrat se si shish ka survejuar politikanët. Selektimi emrave dhe detyrat që merrte Visho Ajazi, Edi Rama, Ilir Meta, ambasadorët e huaj dhe shumë deputet në rrjetën e shërbimit. Zbardhet vendimi pse u lirua fullani dhe jo Elivar Golemi, ku vendi shkarkoi djesh guvernatorin dhe kryeinspektoren. Edhe papës i ka mbetur ora tek komunizmi. Se papa zgjodhi Shqipërinë. Rishikimi i buxhetit 2014 si ndryshon shifrat. Mbështetëm reformën për KLD gjyqësor i korruptuar. Të rejat e ligjit për minatorët, kriteret dhe vitet e sigurimit. Gazeta Dita, sekreti i 14 marsit, zbulohet një video e 14 marsit 1997 një raporti ushtrisë gjermane. A është kjo prova që Izeta Xhia thot të vërtetën kur dëshmon se Berisha e kishte urdhëruar për një atentat ndaj ambasadës amerikane në Tiranë? Operacioni Libele, çfarë lidh rrëfimin e dieshëm të ish njeriu të afërt të Berishës për furgonet e blinduar të bankës me pamjet e një video të 14 marsit 1997 që vjen sot në Dita nga arkiva e CNN. Video tregon furgonet e blinduar të bankës qendrore duke hapur zjarr më 14 mars 1997 kundër ushtarëve gjerman që po evakuonin të huajt në Tiranë, brenda tyre njerëzit e shikut. Kush është ministri Bektashi që do të takoj papa? Agenda, qeveria ka dy ministre katolike, por i vetmi ministër në agendën e papës është një Bektashi. Fituesit në universitete si do të regjistrohen online pa e rrezikuar djegjen e studimeve. Intervista, Bushati sulmon Max Velon, flok pa krehur e mjekër parruar. Vizita e papës dhe renegatët e pashpres, arsimi e vetmja shpres për Shqiprin. Rama, pronari gazetës Panorama, kërcënoj drejtoren e tatimeve. Gazeta Tema, vjedhja në Bankën e Shqipërisë, kuvendi shkarkon fullanin. Rama, terrorizmi rrezik për të gjithë botën, ne për krahasht BA-s, BE-s e NATO-s. Ose BE, korrupsioni në gjyqësor pengesë themelore për demokracinë. Forum ekonomik, biznesi izraelit interes për investime në energji, turizëm dhe kurudha. Editorial nga Mero Baze, kur shtiren të gjithë. Franca është e sëmur, Shqipëria lulzon. Ekstremistët islamik me liçna karta letër njoftime të Serbisë. Parakalimi stilit komunist në Gjirokastër, antena brenda familjes Kunati zbulon manifestime proteste kundër vizitës së papës në Shqipëri. PDK dhe bloku nuk lëvizin nga pozicionet. Gazeta Mapo, shkarkimi fullanit, rrudhet majoranca, 6 deputet votojnë kundër. Intervista, Edi Rama, a do të ketë peshë të tjerë të mdhenjë pas fullanit? Parakalim me portretin e Enverit para ministrave në Gjirokastër.
Me tekstet e shkollës sot edukojnë liderët e së nesërmes, respektimi i HBS Corpus Act në Shqipërinë e 2014-ës, vdekja e kauzës, ndryshimet në buxhet të prica 32 milion dollar shkon për uljen e deficitit, raporti vjetor ose bëhe korupcioni në gjyqësor problematik, Skocia vendosi një shfaqje gjigande e demokracisë. Gazeta Shqip, burgu është shumë për fulanin, gjykata ka dyshimet arsyeshme për fajsin, por nuk përbën rrezik. Zbardhen argumentat që quan në shtëpi ish guvernatorin për varcen e tjeli Vargolemi undoq një tjetër logjik. Maxhorancës i rrjedhin 6 vota në shkarkimin e guvernatorit. Rama s'është fulani, testi i prokurorisë duhen të tjerë. Tahir dhe Didi asnjë problem për sigurinë e papës. Problemet me tekstet shkollore. Shish nuk përgjoj vetëm opozitarët, por edhe Bashën. Parlamenti i Kosovës dështon përsëri, presidentja Yahya Aga mbledh krerët politik. Krize sajuar. OSBE, drejtësia e korruptuar pengon demokracinë funksionale. Kombëtarja shqiptare kërcen në rënditje skenarët që na çojnë në vazon e tretë. Krye familjari 8 vjeçar që punon për 100 lek në ditë. Gazeta Koha Jon reformo drejtësinë zoti kryeministër, dokumenti OSBE-s për një vit qeverisje të koalicionit të majtë, qëndrimi për reformat, vrasjen e Artan Santos, arrestimin e fulanit dhe recetat për qeverisjen. Sajmir Tahiri dhe Artan Didi duke diskutuar për sigurinë e Papa Franceskut. Në kryeqytet martirët në Gjirokastër vrasësi. Zëri popullit, kryeministri, prokuroria ka bërë detyrën lajmi grabitjes së Bankës së Shqipërisë Tronditës e padrejt mbajtja në Burg e Golemit. Qëndrimi shqiptar në samitin e Wellsit, integrimi i rajonit i domosdoshëm. Rilindja demokratike, Rama jam më katolik se Papa nga gjyshja. Nuk pyetet personi kyç, Rama voli bankën për të shkarkuar guvernatorin. Integrimi, raporti OSBE-s për Shqipërinë, qeveria me vizion ambicios për reformat ka veprime konkrete, kreu i OSBE-s Raunik paraqit dje në Këshillin e Përhershëm të OSBE-s në Vjenë, raportin vjetor. Panorama Sport, Shqipëria e 45-ta në botë, Debiazi dua tjetër rekord, trajneri larg euforisë, Danimarka është më e fortë se luzitanët, kuqezin ngjisin 25 vende në renditjen e FIFA-s pas fitores me Portugalinë. Replika e korçarëve, gjysmën e parave të Peiçit i harxhoi gruaja, ndizet atmosfera për ndeshjen e sotme me Skënderbeu dhe Kuksit, klubi kampion reagon pas pretendimit të Peiçit për një borx prej 14.000 eurosh. Interi triumfon në Kiev, festojnë kaçe me Agolin. Në xhipi Teuta mos sjell fat i shnoi sërish. Ilion Liga rrezikon ndeshjen me Elbasanin, paqe në Shkodër ja prapa skenat. Pirlo nuk ja del Menez, me Juve do të ketë spektakël. Pep Boateng më i miri, ja si e theva Cityn. Wenger, Drogba dhe Ronaldo pengjit e mi, Valdet Rama fest me bira para derbit. Gjim Shiti pranon ftesën e Shqipëris. Gazeta e Sportit, Tiranës i rikthehet Nuri. Klubi i futbollit Tirana barazon Refika Lilin me zëvendës presidentin e FSHF-s drejtues të lartë. Lutfi Nuri është drejtues i ekipit Bardeblu, shkruhet në deklaratën zyrtare të klubit. Kuksi premi me majme për kokën e Skënderbeut. Kuksi armatosur drejt Korçës pritet tre autobus me tifoz. Nga Almuça te Alikaj ja ishet e supersfidës. Progni respekt për Kuksin, por fiton Skënderbeu. Akuzat e korçarëve, Peiç paratë tua i shpenzoi gruaja. Nexhipi shpresoi të shënoj sërish Teutës, por fitoria ka më shumë vlerë. Tirana dhe Vllaznia bëjnë paqe, i Sufi i mirpresim tifozët. Hila beson ende ndaj flamurtarit do marrin pik. Fituron Shqipëria renditet në vendin e 45 në botë. Interi feston në Ukrainë, mjafton goli i D'Ambrosios. Goli mbrojtësit në pjesën e dytë nderon mbrojtësit e Mazzarrit. Handa 5 ndeshje pa gol. Shqiptarët, a golli titullar në barazim, Kukeri humbet derbin me Islihidin. Italia, goli i radhës në Europë, San Siro mirpret finalen e vitit 2016. Diego Costa trembullinjon, rrezikon sfidën ndaj Manchester City-t.